Që ka mund bëhet? Si po të fotot, videot që duhen nga Villa Radisiste, konkretisht fotografinë zotit Xhelal Sfesla, ministrit të punët brashme dhe ministrit të drejtësisë, Albin Gazi. Me thonë drejten, nuk isha pos dëshirë të bisedoj, janë shumë tolta, janë populiste dhe besoj që janë gjykuar edhe nga vetë eksponent televizive vendosje. Nëse është dosh dikush tjetë aty, atër ishtë dosh tjetë prokurori që ka rastin, me shef me hetus të policisë Kosovës dhe jo askush nga politika, mirë po të tilë janë ministrat, besoj që nuk i shërben absolutisht e dëmëtën rastin si tërsi, dhe aqë më shumë kur ata flasin që ajo pasuri që është fituar kundërleshëm, që është në kundërshtimin gjitha ligjit e Kosovës, do të shfrizohet nga ndonjë institucion i Kosovës. Unë mendoj që gjyqtarët që ka atras do të nxjerrin vendim për demolimin, për shkatrimin, për zimin të asoj vile atë, ajo nuk do të shërbej për asnjë institucion të zbatimit ligjit, po ajo do të shkatrohet në tërsi. Se? Për shumë arsye, për shkak se është dështuar... Se, është tjera parë si thot, shikoni qëndrim të qarë, digur... Unë jam duke folur në vazhdimësi për këtë punë, ku do që kam qënë... Jo, është tjera parë, unë është tjera parë, mi po në vazhdimësi kam thënë, ku do që përshkoj, që ne jemi të negocu në Bruxelles për çka do. Dhe nëse Kosova do të formoj stacionin, dhe unë besoj që do të formoj, me qenë se do tjetë detyruar, është një detyrim ndërkombëtar, atëherë mund ndodhë që asociacioni pastaj të kenë ndoshta qendrën aty. Ku të dijun? Pra, sërbet janë të njohur për këto farmanovat që i luajnë, dhe unë mendoj që po ashtu një pron e një kriminali, një terroristi, që ka vrarë policinë e Kosovës, dhe që kanë ndërtuar atë pasuri në mënyrë ilegale, me krim të organizuara, me çka do. Mendoj që aja nuk do të shfrizohet nga institucionet e zbatimit ligjit, po do të dëshkatrohet. Ju that kështu me një farë thumbimi, në Bruxelles po negociohet gjithçka. Po thu që mund të shku deri në Kiderezë, sa do të thotë jo, do të thotë jo. Po. Mund të them edhe si mesazh më fort, me rënua apo me përdorë si stacion. Unë mendoj që ajo duhet të rënohet. Edhe të kthehet gjendja siç ka qenë. Dhe mos të shfrytëzojnë institucionet, sidomos policia e Kosovës, një objekt që është objekt i krimit. Zotë Çali, ju thate ult, edhe populiste, pse çka të keshim me kanë dy ministra të dikastereve? Çka ka mirë? Çka ka lypin atë? Ministri, çka lypin? Punët mbrëmshme. Çka cili është roli i ministrës drejtësisë atë? Cili është roli? Ne të më tregon dikush. Cili është roli? Çfarë roli ka pas atë? Zero. Po ministri dikastereve. Po në rregull. Cili ka qenë roli i saj? Është mesazhi. Cili mesazh? Mesazhi që shteti ka për me këtë punë. Po shkoj ka një ministër të ka mesazhja? Po thonë. Absolutisht jo. Mesazhi kishte qenë, po të ishte prokurori, po të ishte... Edhe nuk dyshoj që prokurori shkan, hetuse që kanë qenë dhe do të shkojnë, dhe bagjeri. Dhe shkatrimi, qaj është mesazhi? Jam kundër çdo shfrytëzimi të asaj prone nga çdo institucion i shtetit të Kosovës. Thonë që s'mund të më po asnjë gjë tjetër pa marrë një vendim prej gjykatës, është proni tina. Po them një vendim i gjykatës, po flasone. Po mirë, po që nga fillimi është deklaruar që kjo pronë do të shfrytëzohet nga institucionet e zbatimit të Kosovës, është gabim. Mendoj që ajo të shkatërrohet dhe nëse ka nevojë, nëse policia e Kosovës e vlerëson se ajo është lokacion i përshtatshëm për shfrytëzim ose për ndërtimin ndonjë objekti, atëherë ta ndërtoj të ri. Me parat shtetit Kosovës e jo me parat të krimit. Dhe jam shumë i qartë dhe shumë i mendosën këtë edhem. Pa është pronë e Kosovës, është veni Kosovës. Po, pa dyshim, po objekti është objekt i krimit, objekti i një terroristi që ka vrau policin e Kosovës. Dhe aj objekt do të zhduken nga foqja dheut. Mendime im personal. Pse po vanon një vendim i tillë? Për rastet të tilla merr vendimin rreth 24 orëve. Jo, unë mendoj që është në kodër të lëndës komplekse të Banskos, mendoj, nuk e di, është e veçantë apo jo, dhe nuk duhet bërt presion tek prokurorët për ngritjen e këtij akuzës. Prokurorët duhet të mbledhin çdo fakt, çdo dëshmi të mundshme që mund të ekzistojë. Kene për lajme sa që janë dërguar edhe armët për ekzaminim në shtetet jashtë Kosovës, duhet pritën rezultatet. U mendoj që më mirë të bëjmë një akt akuzë të kompletuar, se sa të dëmtojmë gjatë rrugës.